Më 19 janar 2010, agjentët e paraqitur si turistë shënjestruan komandantin e Hamasit, Mahmoud al-Mabhouh. Dy nga agjentët e maskuar si lojtar tenis e ndoqën atë në banesën e tij në një hotel me 5 yje në Dubai, në atë që policia thotë se ishte një përpjekje për të mësuar numrin e dhomës së tij. Disa orë më vonë, pamjet e vëzhgimit kapën një grua dhe një burr në këmbë si roje në korridor, ndërsa ekipi i ekzekutimit e zuri në prit al-Mabhouh në dhomën e tij. Agjentët sekret u larguan me shpejtësi nga Dubai dhe u shmangën kapjes, duke quar në akuzat të përhapura se operacioni u orkestrua nga Izraeli dhe u ekzekutua nga Mossad. Origjina dhe themelimi i Mossad, triada e inteligjencës së Izraelit. Mossad u themelua në vitin 1949, një vit pasi David Ben-Gurion shpalli krijimin e shtetit të Izraelit. Pas tmerreve të Holokaustit, një rezolutë e OKB-s në 1947 propozoi ndarjen e Palestinës, duke i ndarë 56% të tokës shtetit hebre, që përbënin rreth 1/3 e popullsisë së përgjithshme. 6 shtete arabe i shpallën luftë Izraelit, duke u zotuar se do të shtypnin shtetin hebre. Megjithatë, Izraeli e fitoi luftën. Pas kësaj, Jordania pushtoi Bregun Perëndimor dhe Jerusalemin Lindor. Egjipti pushtoi Ripin e Gazës dhe Izraeli përfundoi me 78% të territorit. Kryeministri Ben-Gurion e kuptoi se çelësi për mbijetesën e Izraelit qëndronte në aftësitë e fuqishme të inteligjencës. Izraeli ka 3 agjenci të inteligjencës. Aman është përgjegjës për inteligjencën ushtarake, mbledhjen e informacionit rreth ushtrive armike dhe kërcënimeve të tjera ushtarake. Shin Bet merret me sigurinë e brendshme, duke u fokusuar në parandalimin e terrorizmit dhe spionazhit brenda Izraelit. Mossad kryen operacionet e inteligjencës së huaj, i specializuar në spionazh, misione të fshehta dhe kundër terrorizëm jashtë Izraelit. Rekrutimi dhe operacionet e Mossad. Rekrutuesit kërkojnë kandidat me cilësi specifike, besueshmëri, inteligjencë e jashtëzakonshme dhe aftësia për t'u bërë krejtësisht dikush tjetër. Besohet se vetëm 1 nga 1000 kandidat e ja dalin të bëhen pjesë e tij. Kryeministri i Izraelit David Ben-Gurion nuk e shqiptoi kur emrat e agjencive të inteligjencës izraelite. Asnjëherë nuk e pranoi se ato ekzistonin. Ata ishin të mbuluar me fshehtësi. Kjo është deri në rastin e Adolf Eichmann. Një nga arkitektët e Holokaustit, Eichmann u kap nga agjentët e Mossad në Buenos Aires në vitin 1961, ku ai kishte jetuar me pseudonimin Ricardo Klemen. Mossad e kapi atë dhe e solli në Izrael për t'u gjykuar, ku u dënua me vdekje. Operacioni vendosi Mossadin në hartë dhe u bëtitui në mbar botën, duke dërguar një mesazh të qartë se agjentët izraelit mund të godasin kudo. Por synimi i zyrtarëve nazist nuk ishte misioni kryesor i Mossad. Fokusi i saj kryesor ishte në mbrojtjen e shtetit të Izraelit kundër armiqve të tij. Shembull tipik i këtij misioni është sabotimi i programit raketor të Egjiptit. Në verën e vitit 1962, presidenti i Egjiptit Gamal Abdel Nasser deklaroi me krenari se raketat e tij ishin në gjendje të arrinin Izraelin. Agjenti i Mossad i instaluar në Kairo, Wolfgang Lotz, i cili u kamuflua si një kultivues gjerman i kuajve, kishte dështuar të raportonte për parimin e madh në programin e raketave të Egjiptit. Programi raketor i Nasserit mbështetej shumë në ekspertizën e ish shkencëtarëve nazist, si Heinz Krupp që menaxhonte logjistikën. Në një përpjekje për të prishur programin, Mossad synonte figurat kryesore që me parcel bomba vran disa punëtor egjiptian, por asnjë nga figurat kryesore. Kur Krupp u kthye në Myni, agjentët e Mossad e rrëmbyen dhe e çuan në Izrael për ta marrë në pyetje. Ai nuk u pa më kur i gjallë. Por programi i raketave të Egjiptit ishte ende funksional. Kështu, në maj 1964, Mossad mori një qasje jo konvencionale ndaj sabotimi i programi duke bërë një marrëveshje me ish oficerin SS Otto Skorzeny. Ai ishte një nazist i shuar që kishte akses të drejtë për drejtë me figurat kryesore në programin e raketave të Egjiptit. Mossad premtoi mbrojtje në këmbim të bashkëpunimit të tij. Duke shfrytëzuar kontaktet e tij, Skorzeny bindi njëri pas tjetrit shkencëtarët gjerman që të largoheshin nga Egjipti. Kjo strategji u tregua efektive dhe programi i raketave të Egjiptit u ndal. Megjithatë, Egjipti shpejt gjeti një burim të ri mbështetjeje, pasi armët sovjetike filluan të rrjedhin në vendet fqinje arabe gjatë luftës së ftohtë, për të kundërshtuar ndikimin perëndimor në rajon. Operacioni Diamanti dhe MiG-21, dorëzimi i avionit luftarak modern sovjetik MiG-21 në shtetet arabe, alarmoi Izraelin. Mossad hartoi një plan për të gjetur një pilot arab të gatshëm të dezertojë dhe të fluturojë me një ptyrë avionet e avion MiG-21. Ata e bindën Munir Redfa, një krishter asirian në forcën ajrore të Irakut, i cili u përball me diskriminim për të defektuar duke i ofruar para dhe mbrojtje.
Reitha kishte rënë dakord me një kusht. Ai donte që gjithë familja e tij, rreth 21 persona, të nxirret nga Iraku. Izraeli ra dakord dhe operacioni Diamond solli me sukses 1021 në duart e Perëndimit. Lufta 6 ditore dhe pasojat e saj. Duke përdorur inteligjencën e tij superiore, Izraeli filloi një sulm parandalues kundër Egjiptit, Jordania dhe Siria më pesë qershor 1967, në përgjigje të mobilizimit nga armiqtë e saj. Forcat izraelite mundën ushtritë arabe për 6 ditë. Izraeli mori kontrolin e bregut perëndimor nga Jordania, ripi i Gazës dhe gadishulli Sinai nga Egjipti dhe lartësitë e Golanit nga Siria, duke poshtëruar fqinjet e saj arabe. Izraeli u tërhoq nga gadishulli i Sinajt në vitin 1982 si pjesë e traktatit të paqes me Egjiptin. Deri në fund të luftës 6 ditore, Izraeli kontrollonte 4 herë më shumë territor sesa në vitin 1948. Mijëra refugjatë lanë shtëpitë e tyre në vazhdim e luftës 6 ditore për të kërkuar strehim në tokat arabe në lindje të lumit. Për shumë prej tyre, Jordania nuk kishte asgjë për të ofruar veç mjerimin dhe mjerimin e kampeve të refugjatëve. Të rinjt palestinezë që rriteshin në kampet e refugjatëve u radikalizuan gjithnjë e më shumë, një zhvillim që Mossad nuk arriti ta parashikonte. Ngritja e Plo dhe Fata. Zemërimi çoi në ngritjen e grupeve militante si Fata, i cili përfundimisht u bë fraksioni dominues brenda organizatës për çlirimin e Palestinës, Plo. Yasser Arafat, i cili themeloi Fatahun, u zotua të fshi Izraelin nga harta. Mossad u përpoq her pas here të vriste Arafatin, por ai arriti t'i shmangë i kapjes duke u fshehur në vendet fqinje arabe. Arafat u bë kryetar i PLO në 1969 dhe u fokusua në radikalizimin e palestinezve në mërgimin në Evropë duke krijuar rrjete në universitetet dhe lagje të klasës punëtore. Në vitet 60 dhe 70, PLO kreu sulme të shumta terroriste në Evropë dhe Izrael që të tërheqë vëmendjen për çështjen palestineze, duke përfshirë sulmin tronditës ndaj atletëve izraelit në lojrat olimpike të 1972 në Myni. Lojrat olimpike të Myniut dhe shtatori i zi. Më 5 shtator 1972, 8 burra me organizatën shtatori i zi, një deg e Fatahut, depërtoj në fshatin olimpik dhe mori peng 11 atlet izraelit. Terroristët kërkuan lirimin e mbi 200 të burgosurve të mbajtur në burgjet izraelite. Kryeministrja izraelite Golda Meir hodhi poshtë kërkesat dhe në vend të kësaj ofroi të ndihmonte Gjermaninë për të shpëtuar pengjet. Megjithatë, Gjermania nuk pranoi, duke këmbëngulur që ta trajtonte vetë situatën. Duart e Mossadit ishin shpesh të lidhura pasi shërbimet të inteligjencës evropiane preferonin të qëndronin neutral në konfliktin izraelito-palestinez. Autoritetet gjermane pretenduan se pajtoheshin me kërkesat e terroristëve për t'u dërguar në një vend mik arab. Plani ishte të organizojë një operacion shpëtimi në bazën ajrore Fürstenfeldbruck. Megjithatë, ajo shkoi tmerrësisht keq pasi policia gjermane nuk kishte snajper të trajnuar dhe ishte duke përdorur pajisje të vjetruara, pushkë të vjetra pa dylbi. Të 11 atletët izraelit u vran. Në përgjigje, Mossad u zotua të gjurmoj dhe eliminoj ata që janë përgjegjës. Brenda një viti, operativet e Mossadit gjurmuan dhe vran palestinez në Rom, Paris, Beirut, Athin dhe Qipro. Por gjithashtu bëri gabime, si në Norvegji kur agentet e Mossad vran gabimisht një kamerier Maroken të cilin ata e identifikuan gabimisht si Ali Hassan Salame, organizatori i supozuar i sulmit të Mynil. Mossad përfundoi duke marrë Salame në një makinë bomb vite më vonë. Strategjia e Mossadit shtrihej përtej hakmarrjes dhe përfshinte nxitjen e aleancave rajonale. I ilustruar nga shpreja, armiku i armikut tim është miku im. Këto lidhje u treguan të paçmueshme kur izraelitët ishin në rrezik larg shtëpisë. Operacioni Entebbe, një shpëtim i guximshëm. Më 27 qershor 1976, një grup i ndar i PLO rëmbeu një Air France avion me 260 persona në bord dhe e ridrejtoi atë në Uganë. 248 pasagjerë dhe 12 antar të ekuipazhit. Rëmbyesit liruan pasagjerë që nuk dukej se ishin hebrejnë, por vazhduan të mbanin 106 të tjerë duke përfshirë antarët e ekuipazhit duke kërkuar lirimin e të burgosurve palestinezë. Megjithse diktatori i Ugandës, Idi Amin, nuk ishte më aleat i Izraelit, Uganda kishte. Në të kaluarën i ofroi Izraelit inteligjencë kritike për objektet e aeroportit. Një kompani izraelite kishte ndërtuar aeroportin duke i dhënë Izraelit akses në projekte të detajuara. Dhe një agent i Mossadit, i paraqitur si një pilot amator, së fundmi kishte bërë fotografi ajrore të aeroportit.
Operacioni Entebbe i udhëhequr nga Jonathan Netanyahu, vëllai i kryeministrit të ardhshëm. Kryeministri Benjamin Netanyahu ishte një operacion jashtëzakonisht i guximshëm. Ekipi i shpëtimit fluturoi me një avion të kamufluar për të parë si një avion komercial për të shmangur zbulimin. Avioni u mbush me karburant me Kenia, një tjetër alert i rëndësishëm, mbështetja e të cilit ishte jetike për suksesin e misionit. Gjatë bastisjes, Jonathan Netanyahu u vra, së bashku me 45 ushtarë nga Uganda dhe 3 pengje që vdiqen në shkëmbim zjarri. Pavarësisht humbjeve, operacioni ishte një sukses duke nënvizuar aftësinë e Mossad për të shfrytëzuar rrjetet dhe aleancat e saj të inteligjencës për të ekzekutuar operacione të guximshme. Dështimet e inteligjencës, lufta e Jom Kipur, por reputacioni i Mossadit së shpejti do të merrte një goditje. Në vitin 1970, Egjipti pa në pushtet një president të ri, Anwar Sadat. Sadat i kërcënoi publikisht se do të rimerrte gatishullin e Sinajit, por Izraeli nuk e mori seriozisht. Informatori i Mossadit, Ashraf Maran, i cili ishte i martuar me vajzën e ish presidentit të Egjiptit. Presidenti Nasser nuk i kishte lajmëruar për kërcënimin. I martuar me vajzën Mona, disa besojnë se Maran u bë një informator për shkak të mosrespekti që ndiu nga Nasseri, i cili dyshohet se nuk e miratoi martesën. Në vjeshtën e vitit 1973, inteligjenca ushtarake e Izraelit vëzhgoi lëvizjet e trupave egjiptiane dhe siriane përgjatë kufive, por i hodhën poshtë ato si rutinë, duke besuar se Marvani do t'i kishte paralajmëruar nëse një sulm do të ishte i pashmangshëm. Kur Marvan dërgoi një mesazh urgjent duke paralajmëruar se Egjipti planifikonte të sulmonte brenda disa orësh në Yom Kippur, ditën më të shenjtë në kalendarin hebre, Mossad ishte skeptik. Hezitimi i Izraelit rezultoi i kushtueshëm. Megjithse Izraeli fitoi luftën e Yom Kippurit, ai pësoi humbje masive. Mbi 2600 ushtar izraelit u vran. Identiteti i Maranit si informator i Mossadit u zbulua 30 vjet më vonë. Në vitin 2007, ai në mënyrë misterioze ra për vdekje nga balkoni i tij në Londër. Marrëveshja e Camp David. Në vitet pas luftës, Egjipti dhe Izraeli filluan të rregullojnë marrëdhëniet e tyre. Duke negociuar paqen me Izraelin, Egjipti synonte të përmirësonte marrëdhëniet e tij me SHBAN, një aleat kyç i Izraelit dhe shkëputje nga ndikimi sovjetik. Gjatë negociatave sekrete, ministri i jashtëm i Izraelit Moshe Dayan bëri një udhëtim të fshehtë në Marok, ku ai u pa me syze të errëta në vend të syzeve të tij të zeza. Më vonë, Anwar Sadat u bë kreu i parë i shtetit arab që vizitoi Izraelin dhe të flasë para Knesset, dhomën e përfaqësuesve të Izraelit. Presidenti i Serbisë Jimmy Carter priti bisedimet e ashpra mes kryeministrit Izraelit, ministri Menachem Begin dhe presidenti egjiptian al-Sadat, duke rezultuar në marrëveshjet e Camp David dhe nënshkrimi i një traktati historik paqeje më 26 mars 1979. Izraeli pranoi të tërhiqej nga gatishulli i Sinajit. Egjipti e njohu zyrtarisht shtetin e Izraelit duke u bërë vendi i parë arab që e bën këtë. Marrëveshja historike tronditi botën arabe. Lëvizja e guximshme e Sadatit çoi në dëbimin e Egjiptit nga Liga Arabe dhe, tragjikisht, vrasja e tij 3 vjet më vonë. Traktati shënoi një moment kyç në historinë e lindjes së mesme, duke shfaqur aftësinë e Mossadit jo vetëm për të bërë luftë, por edhe për të ndërmjetësuar paqen. Irani, nga aleati në kundërshtar, megjithatë, peizazhi rajonal ndryshoi në mënyrë dramatike me ardhjen e revolucionit iranian. Irani kishte qenë një nga aleatët sekret të Izraelit që atëherë vitet 1950 në sundimin e Shah Mohammad Reza Pahlavi. Irani i shiti naftë Izraelit dhe në këmbim, Mossad ofroi mbështetje për sigurinë e brendshme dhe trajnimet e inteligjencës ushtarake. Më pas, në vitin 1978, shpërthyen protestat të mëdha, i udhëhequr nga kleriku islamik Ayatollah Khomeini, i cili ishte në mërgim fillimisht në Irak dhe më pas në Paris. Shahu, duke u përballur me presion në rritje, i bëri thirrje Mossadit për të vrarë Khomeinin, por Izraeli refuzoi për shkak të shqetësimit për stabilitetin rajonal. Përfundimisht, shpërtheu revolucioni dhe policia sekrete e Iranit humbi kontrollin. Shahu iku nga vendi dhe Khomeini u kthye për të krijuar një teokraci. Irani, dikur partneri kritik i Izraelit në rajon, tani u bë kundërshtari i tij më i madh. Irani shpalli hapur qëllimin e tij për të asgjësuar Izraelin, që gëzoi pullonën Yasser Arafatin, të cilët gjetën kaos të përbashkët me regjimin e ri iranian në kundërshtimin e tyre si ndaj SHBAS, ashtu edhe ndaj Izraelit. Roli i Mossadit në Liban. Mossad synonte të çmontonte plon, e cila kishte krijuar një bazë në Liban pasi u dëbua nga Jordania. Kampet e refugjatëve palestinesë në Libanin jugor po depërtonin gjithnjë e më shumë në territorin Izraelit.
kryeministri Izraelit Menachem Begin dhe mbrojtja, ministri Ariel Sharon synonte të spastronte pullon nga Libani me një sulm ushtarak. Megjithatë, ata duhej të ishin në gjendje të justifikonin pushtimin e një vendi të huaj. Mossad u bashkua me milicit e krishtera të Libanit, e cila e shite plon si një armik të ndërsjell, megjithse Mossad kishte dyshime për besueshmërinë e tyre. Më 6 qershor 1982, ushtarët izraelit pushtuan Libanin me shpresën për të shkatëruar PLO dhe për të instaluar një regjim pro-Izraelit. 2 muaj pas pushtimit, PLO tërhoq dhe Bashir Gemayel, udhëheqësi i milicive të krishtera, u bë presidenti i ri. Megjithatë, vrasja e tij 3 muaj më vonë zhyti Libanin përsëri në luftë civile. Gjë që konfirmoi frikën e Mossadit për besueshmërinë e milicive të krishtera. Katastrofa në Liban detyroi kryeministrin Begin dhe ministrin e mbrojtjes Sharon të japin dorëheqje. Mossad gjithashtu përballet me kritika për keqvlerësimin e situatës. Operacionet e shpëtimit, Hebrejt Etiopian. Misioni i Mossadit shtrihej përtej luftës, ajo ishte e përkushtuar për të mbrojtur jetën e hebrejve kudo që ata ishin në rrezik. Në fillim të viteve 1980, dhjetëra mijëra hebrejnë etiopian ishin në rrezik të dhunës dhe uris, mijëra kishin ikur në kampet e refugjatëve në Sudanin fqinj. Mossad kishte për detyrë t'i sillte ata në Izrael. Por operacioni duhej të kryej në fshehtësi pasi diktatori i Sudanit, Jafar An-Nimeiri, duhej mbajtur një qëndrim publik ndaj Izraelit për të shmangur reagimet politike. Operativet e Mossadit të maskuar si staf evropian dhe amerikan krijuan një resort qytetëror në bregun sudanez ku e menaxhonin ditën dhe i nxirrnin jashtë natën hebrejt, duke i transportuar me anije përmes detit të kuq në Izrael. Kur kontrabanda me varg u bë shumë e rrezikshme, refugjatët u dërguan fshehurazi jashtë vendit. Marrëveshja e Intifadës së parë dhe Oslos, së shpejti u shfaqën sfida të reja për Izraelin. Në fund të viteve 1980, zemërimi në Gaza, të cilin Izraeli e kishte pushtuar për më shumë se 20 vjet, shpërtheu në dhunë. Kjo çoi në një kryengritje masive të quajtur Intifada, e cila e kapi Mossadin në gatishmëri. Ndërsa dhuna u përshkallëzua dhe Izraeli intensifikoi përpjekjet e tij për të shtypur kryengritjen palestineze. Kërkesat për një zgjidhje diplomatike u bën më të forta brenda Izraelit. Në vitin 1993, izraelitët dhe palestinezët u takuan në terren neutral në Oslo, Norvegji, për të diskutuar një kompromis të mundshëm. Izraeli pranoi të tërheqë trupat e tij nga Gaza dhe pjesë të Bregut Perëndimor, duke i transferuar këto territore vetë qeverisjes palestineze. Çuditërisht, Yasser Arafat, i cili kishte më parë uzotuar se do ta fshinte Izraelin nga harta, tashmë e kishte njohur të drejtën e Izraelit për të ekzistuar. Traktati i paqes u nënshkrua në Washington dhe të dy, kryeministri i Izraelit dhe Arafati morën çmimin Nobel për paqen vitin e ardhshëm. Megjithatë, procesi i paqes u përball me sfida të mëdha. Arafati nuk fliste më për të gjithë palestinezët, por luftoi për të ruajtur paqen ndërsa u shfaq një forcë e re radikale. Themeluar nga Sheikh Ahmad Yasin gjatë Intifadës, Hamasi qëndroi palëkundur në qëllimin e tij për të shkatëruar Izraelin. Izraeli kishte pritur që PLO të frenonte Hamasin, por PLO ishte ngadalë për të vepruar duke e lejuar Hamasin bëhen më të fort dhe nisin një val shkatëruese të sulmeve vetvrase kundër qyteteve izraelite. Në vitin 1996, kryeministri i ri i Izraelit, Benjamin Netanyahu, erdhi në pushtet me një mandat për të ndjekur një politikë fuqie. Netanyahu udhëzoi Mossadin të synonte liderët kryesor të Hamasit në mënyrë që të ndalonte sulmet. Në verën e vitit 1997, objektivi i parë i Mossad ishte Khaled Mashal, shefi i atëhershëm i byros politike të Hamasit në Amman, Jordani. Plani ishte që ta helmonin në mes të ditës për ta bërë të dukej sikur kishte vdekur nga natyra shkakton, duke shmangur prishjen e marrëdhënieve të mira mes Izraelit dhe Jordanisë. Ndërsa Mashal ecte me fëmijët dhe truprojnë e tij, dy agjentë të Mossadit të paraqitur si turist kanadez i spërkatën fentanyl në vesh. Megjithatë, truproja e Mashal ndërhyri dhe agjentët e Mossad u ekspozuan dhe u kapën. Mbreti Husseini i Jordanisë u tmerua nga incidenti dhe paralajmëroi se nëse Mashal vdiste, ai do të përballej me një kryengritje palestineze dhe nuk kishte zgjidhje tjetër veç se të ekzekutonte operativët izraelit. Izraeli ra dakord të siguronte antidotin për të shpëtuar jetën e Mashalit. Khaled Mashal mbjetoi dhe u bë udhëheqësi i ri i Hamasit. Sulmet vetvrase në Izrael vazhduan duke arritur kulmin me intifadën e dytë, e cila pa një rritje të ndjeshme të dhunës. Ndërsa Izraeli përballej me sulme të vazhdueshme, u shfaq një kundërshtar i ri dhe i fuqishëm.
kundër ambicieve bërthamore të Iranit. Irani ishte i frustruar nga përjashtimi i tij nga negociatat e paqes në Lindjen e Mesme. Ajo rriti ndihmën e saj për Hamasin dhe Xhihadin Islamik Palestinez dhe krijoi një rrjet midis armiqve të Izraelit. Në vitin 2002, Meir Dagan, kreu i ri i Mossad, e identifikoi Iranin si kundërshtarin kryesor të Izraelit. Ai e reformoi agjencinë me një qasje më agresive. Në udhëheqjen e Daganit, Mossad u përqendrua në çmontimin e rrjeteve terroriste anti-izraelite dhe kundërshtimi i programit bërthamor të Iranit. Irani pohoi se programi i tij bërthamor ishte rreptësisht për qëllime civile, por Izraeli perceptoi një kërcënim të madh. Analistët e Mossadit besonin se Irani mund të zhvillonte armë bërthamore brenda pak vitesh. Izraeli nuk do ta lejonte këtë të ndodhte, ishte i vetmi vend në Lindjen e Mesme me armë bërthamore dhe donte ta mbante atë në atë mënyrë. Por Mossad përjashtoi një sulm ajror ndaj Iranit tek objektet bërthamore pasi mund të ketë pasoja drastike. Në vend të kësaj, ajo u përpoq të gjymtonte programin bërthamor të Iranit me një krim kompjuteri. Operacioni i fshehtë që besohet se përfshin CIA dhe Mossad, përhapi krimin Stuxnet në kompjuterët në objektin bërthamor të Natanzit të Iranit. Stuxnet synoi centrifugat që prodhonin uranium të pasuruar duke shkaktuar djegjen e tyre. Operacioni ndërpreu programin bërthamor të Iranit, por shqetësimet mbetën, gjë që çoi në këtë fjalim të famshëm të Okbës të vitit 2012 nga Netanyahu, ku duhet të vizatohet një vijë e kuqe. Këtu duhet të vizatohet një vijë e kuqe. Në vitin 2015, Irani nënshkroi një marrëveshje afatgjatë me SBA-n. Administrata e Obamës arriti ta frenojë aktivitetin e saj bërthamor në këmbim të lehtësimit të sankcioneve. Sidoqoftë, në vitin 2018, Mossad mori dokumente që gjoja tregonin se Irani ende po ndiqte programin e tij bërthamor, duke bërë që presidenti Trump ta anulonte marrëveshjen. Që nga lufta e dytë botërore, Izraeli thuhet se ka qenë përgjegjës për më shumë vrasje se çdo tjetër vend tjetër perëndimor, me vlerësime që sugjerojnë se ka kryer të paktën 2700 atentate. Sfidat e fundit, sulmi i Hamasit në 2023. Megjithatë, ka kufizime për mbledhjen e inteligjencës së Izraelit. Më 7 tetor 2023, gjatë një festivali muzikor në Izraelin Jugor, Hamasi nisi një sulm të befasishëm nga ripi i Gazës, duke vrarë 364 njerëz. Izraeli dhe Hamasi u angazhuan në luftime intensive, duke rezultuar në mijëra viktima. Sulmi i befasishëm përfaqësoi një dështim të madh të inteligjencës izraelite, që ka qenë vendimtare për forcën dhe mbijetesën e Izraelit deri më tani. Arsyet e gabimit do të jenë subjekti shqyrtimit dhe analizës intensive nga Izraeli dhe aleatët e saj për vitet në vijim, që të mos përsëritet prapë një gjë e tillë.